mbi ngjarjet me eksploziv të datës 10/2/2015 në qytetin e Tiranës. Gjatë natës dhe nëntëdhjetë të datës 10/2/2013 në qytetin e Tiranës janë evidentuar dy ngjarje me shpërthim eksplozivi dhe një e mbetur në tentativë. Dhe konkretisht rreth orës 2:50 të kësaj date është marrë njoftim se në vendin e quajtur Rruga Kongresi Manastirit dhe pikërisht në farmacinë e shtetasit Bashkim Tahiri, ka patur një shpërthim në njësinë e jashtme të kondicionerit të dyqanit, duke dëmtuar atë dhe pjesën anësore të murit të jashtëm të farmacisë. Me të marrë njoftimin, shërbimet e policisë kanë shkuar në vendin e ngjarjes dhe menjëherë është formuar grupi hetumor, i cili filloi me veprimet procedurale për zbulimin e mekanizmit të kryerjes së veprës kriminale dhe zbulimin e autorëve dhe motiveve të saj. Gjatë kryerjes së vendit të ngjarjes ka rezultuar se në faqen e jashtme të murit anësor të pjesës perëndimore të godinës dhe pikërisht në vendin ku është montuar njësia e jashtme e kondicionerit të farmacisë, ka qenë vendosur një sasi lëndë eksplozive, nga shpërthimi i cilës është dëmtuar plotësisht njësia e jashtme e kondicionerit, një pjesë e murit të jashtëm të farmacisë, si dhe janë thyer xhamat e vetratave të lokaleve dhe farmacive përreth. Nga mosrat e marra, nga bloza në faqet e murit, në afërsi të vatrës, si dhe prova me kajt, rezulton se lënda plase është triton, e përllogaritur në një sasi rreth 400 gram. Mekanizmi i shpërthimit ka qenë ai me komandim distancë nëpërmjet celularit. Disa minuta më vonë, rreth orës 03:56 minuta, është marrë njoftimi nga salla operative e drejtorisë policisë Qarku Tiranë se në rrugën Arben Minga dhe konkretisht në pallatin numër 47 fraksion 7 kishte ndodhur një shpërthim. Shërbimet policore kanë shkuar në vend ngjarje menjëherë pas marrjes njoftimit dhe gjithashtu është ngritur grupi hetimor, në përbërje të cilit ka pasur specialistë të hetimit për krimet, ekspert kriminalist, ekspert gjenier e tjerë. Në vendin e ngjarjes është konstatuar se në pallatin e sipërpërmendur dhe pikërisht në katin e 5 kishte ndodhur një shpërthim. Nga verifikimet e bëra në vendin e ngjarjes, rezultoi se banesat në katin e 5 i përkasin shtetasve Alfred Hasan Nomani, i datë lindjes 1968, me detyrë oficer policie, dhe shtetasit Enver Isa Frengjaj, i datë lindjes 1950. Nga verifikimet rezultoi se në banesën e shtetasit Alfred Nomani në momentin e shpërthimit nuk ka patur njerëz, ndërsa në banesën e shtetasit Enver Frengjaj ishin familjarët të cilët nuk kanë pësuar dëmtime nga shpërthimi. Nga kyrja e vendit ngjarjes, provave materialet të gjetura dhe të sekuestruara dhe analiza e bërë nga ana ekspertit gjenier dhe kriminalist, u konstatua se ngarkesa ka qenë e vendosur në parapetin e shkallëve në faqen e murit të apartamentit të shtetasit Alfred Nomani, në anën e majtë të derës kryesore, në lartësi 1 metër nga sipërfaqja dyshemes. Gjithashtu është konstatuar dëmtimi i dy dyerve i mureve rrethues të shesh pushimit. Shenja bloze u konstatua në sipërfaqen e tavanit, rënje suvas mureve të tavanit, si dhe rrëzimi pjesëshëm i murit mbrojtës të parmakut të shesh pushimit që lidh katin e 4 me katin e 5. Në vend ngjarje u gjetën dy copra mbetje me dukje si fitil zjarr përcjellës në ngjyrë të verdhë, me gjatësi 35 cm dhe 90 cm, të djegura dhe merë karakteristike të barutit djegur. Nisur nga provat e gjetura në vend ngjarje, u arrit në konkluzionin se lënda plase ishte e llojit tritol, e përllogaritur në një sasi rreth 400 gram. Mekanizmi i shpërthimit të lëndës plase në këtë ngjarje është ai i shpërthimit me zjarr nëpërmjet fitilit zjarr përcjellës. Në datën 10/2/2015, punojësit e policisë Agron Musta dhe Kastrio Cenko, të cilët kanë qenë me shërbim pik kontrollit e ura Vasil Shanto, rreth orës 06:10 minuta, janë njoftuar nga një qytetar se tek stacioni i autobusit të Unazës kishte një pako të dyshimt. Dy punojës të policisë kanë shkuar në vend dhe kanë parë se paku ishte ambalazhuar dhe mbështjellë me një plastmas të zi. Në krye të pakos dalloi një fund kapsole me një tel të vogël. Kanë njoftuar më njëherë sallën operative me telefon dhe përgjesin, pasi kjo pako ndodhi pranë stacionit të autobusit.
Pasi ka mbritur përgjegjësi dhe shërbimet shtesë kanë filluar të largojnë qytetarët nga zona e rrezikut. Kanë ruajtur vendin ku ishte vendosur pakua deri në mbritjen e ekspertëve dhe shefave përgjegjës. Në lidhje me këtë fakt, është bërë kryerja e vendit ngjarjes dhe më pas është proceduar me metodën e shpërthimit të kontrolluar, e cila u kryer nga ana e specialistëve inxhinierë të repartit Renea. Pas këtij veprimi, ka vazhduar kryerja e vendit ngjarjes, ku në bazë të kryerjes janë fiksuar dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një pako e mbështjellë me natriban me ngjyrë të zezë, brenda të cilës është gjetur një lëndë me ngjyrë bezhe e ngurtë e ngjashme si ajo e llojit tritol, e cila rezultoi të jetë në përmasat e dy kallëpëve me rreth 400 gram. Një kapsol elektrodetonatore, një copë lëndë ngurtë e njëjtë me ngjyrë bezhe, si dhe prova të tjera materiale me interes për hetimin. Mekanizmi i shpërthimit ka qenë me komandim distancë nëpërmjet celularit. Në lidhje me ngjarjet e mësipërme, kanë filluar hetimet intensive nga policia e shtetit në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e krimeve të rënda, duke kryer një numër të madh veprimesh procedurale, ndër të tjera si shoqërim dhe pyetje të dëshmitarëve dhe personave që kanë dieni për rrethanat e ngjarjes, persona të dyshuar, kryerje dhe marrje e pamjeve të kamerave filmike, ekzaminime të provave materiale të grumbulluar në vend ngjarje dhe veprimeve të tjera me interes në hetim. Ngjarjet e tilla kriminale, të cilat synojnë të krijojnë klimën e pasigurisë dhe të mungesës së autoritetit shtetit të kualifikuara si akte të pastra terroriste, tregojnë rritjen e agresivitetit të grupeve të krimit të organizuar, të strukturave mafioze kriminale, fjet e të cilave kanë depurtuar në strukturat e ndryshme të organizimit shoqërisë shqiptare. Për shkak se fusha e lojës tyre po ngushtohet vazhdimisht. Ata janë të interesuar të krijojnë situata destabiliteti sa herë që organet e zbatimit ligjit apo strukturat e shtetit nuk janë pjesë e lojës tyre. Kujtoni Falkonen dhe Borsalinën. Por tashmë kjo nuk është më punë personash dhe mund zgjidhet duke hequr persona. Kjo është një frymë ndërgjegjësimi për zbatimin e ligjit që po futet në polici dhe në të gjithë strukturat ligjzbatuese, pasi janë vetë njerëzit që e kërkojnë. Vitet e kaosit për shqiptarët kanë marrë fund. Hetimet tona janë orientuar jo vetëm drejt autorëve të mundshëm të këtyre akteve, por edhe për të zbuluar kush e armatos dorën kriminale që ngrihet kundër njerëzve apo familjarëve të atyre që luftojnë krimin. Kush e ushqen urrëtin ndaj ligjit dhe institucioneve që përfaqësojnë atë. Policia e shtetit edhe një herë thekson se është e vendosur në luftën e saj kundër krimit dhe sidomos kundër akteve të tilla terroriste që synojnë të ngjallin panik të qytetarët dhe njëkohësisht garanton se do të zbuloj autorët dhe do i çojë ata para drejtësisë. Policia siguron qytetarët se është në kontroll të plotë situatës dhe këtë e tregojnë statistikat e vitit kaluar, por edhe ato të fillimit të këtij viti, të cilat kanë qenë të parakrahasueshme me një vit më parë. Policia e shtetit kërkon bashkëpunimin dhe ndihmën e qytetarëve për të kontribuar së bashku në zbulimin e autorëve të veprave kriminale dhe krimin e një mjedisi sa më të sigurt për të gjithë. Ju faleminderit. Për dy ngjarjet të cilat janë njëra tek farmacia e zotit Bashkim Bahiri dhe tjetra tek stacionet e autobusit të Unazës. Nga konkluzionat e hetimeve të kryer deri tash, rezulton se kemi elemente të përbashkët që na bëjnë të gjykojmë apo të nxjerrim konkluzionin se mund të kenë lidhje dhe mund të ketë qenë i njëjti person. Në asnjë vend botës nuk ka një parandalim 100% të ngjarjeve. Patjetër që një kontroll më i mirë apo një organizatë policore me standarde më të larta do të sigurojë një nivel më të mirë sigurie dhe për këtë neve kemi më tepër se invit që po përpiqemi. Për ngjarjen e dobët.
kum mund të komentoj çfarë ka thënë ministri, unë mund të them që neve që në orët e fillimit të ditës, rreth orës 10 patëm një takim, madje erdhëm në drejtorinë e përgjithshme, drejtori Shishit dhe specialist drejtorisë anëtarorit, për të ofruar bashkëpunim dhe për të shkëmbyer informacionin që zotërojmë të dy institucionet dhe gjithashtu gjatë kësaj kohe, gjatë këtyre orëve mas të takimi, kemi shkëmbyer informacion të ndërsjellët. Nuk kë, për ngjarje në fjalë nuk kemi pasur informacion. Persona që nxisin urrëtia dhe armatosin, çfarë keni parasysh, shoqata, organizata apo forca politike që po e njohin zotërin? Unë stash persona që nxisin urrëtia dhe armatosin. Tash, po i kemi orientuar hetimet dhe kush i armatos dorën e tyre. Dhe e kemi përfshin edhe forca politike këtu. Ne në këtë hetim dhe në këtë pistë përfshim ata persona që për shkak të veprimtarisë tyre kriminale, për shkak të lidhjeve tyre me krimin, mund të jenë të interesuar që të krijojnë një situatë destabiliteti. Për pistën e parë të hetimit, për ngjarjen e parë të kongresit manastirit, ju po që ishte me kronometër, cila është e vërtetë, është me celular dhe ngjarjen e farmacia të zotit bashkën të lirë, apo është me... Nësë kam thënë në jërë me kronometër, unë thash këtë që thash. Ka personat në lehëmuar për Neve jemi duke hetuar dhe mund të them që jemi në pista të mira e tij. Faleminderit. Një grup hetimi i përbërë nga shumë persona, nga shumë zyra, zyra ditërori, zyra krimeve të rënda, me prokurorin e krimeve të rënda, pra janë shumë përfshirë. Faleminderit juve.